Sot kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja ka mbajtur debatin publik të parin të këtij viti me qytetarët e ku me këtë rast prezantuan edhe të gjithë drejtorët e ekzekutivit të komunës së Prizrenit që u mbajt fillimisht kryetari Muja lidhur me raportin e punës së kryetarit komunës për periudhën janar-qershor të vitit 2016. Me këtë rast ai ka veçuar se Komuna e Prizrenit deri më tani brenda këtij viti ka realizuar jo më pak se 290 projekte, duke veçuar ndërtimet në infrastrukturë e veçanërisht ndërtimet e banesave për dëshmorë, invalid të luftës dhe familje të pastre mbi kokë. Komuna e Prizrenit, nëpërmes kësaj drejtorie, do ta ketë mundësinë që për çdo vjet, nëse jo më tepër, nga një kullë nga 30 banesa çdo vjet mund ta ndërtojë Komuna e Prizrenit. Dhe ne do të bëjmë këso planifikimi. Ka qenë edhe në vitet e kaluara kërkesa nga qytetarë për ndërtimin e një strehe për pleq, shtëpi të pleqit, për t'i strehuar para se që ka nevojë të strehohen, dhe ne shpejt këtë ditë do ta vendosim themelin për ndërtimin e një strehimore për pleq, pikërisht atje në Therandës. Pastaj drejtorët e tanësimit që nga drejtoria e financave ka raportuar për këtë 6 mujor bashkë me Hasan Hasanin, drejtorit të shërbimeve publike dhe atë të kulturës Rahim Ayazi, ku raportuan për punën e drejtorive komunale rreth aktiviteteve të këtyre drejtorive komunale dhe të ekzekutivit të Prizrenit për periudhën janar-qershor të vitit 2016. Njoftim të gjithë shtetarët që kanë afat deri në 2 shtator të kryejnë obligimet të tatimit diplom lidhur me faljen e borxheve, se si Komuna e Prizrenit apo drejtoria e financave kemi angazhuar me një staf shtesë, me ministr transport, shtesë shërbim të gjithë shtetarëve, jo vetëm në qendër në komunë, por në të gjitha fshatrat e komunës. Kemi projekte madhore të cilat po kryen në bashkëpunim me ne donatorë. Një projekte më të mëdha pas luftës në tonë është edhe impjanti për pastrimin e ulave të zeza, i cili do të bën rregullimin për 60.000 banorë të komunës Prizrenit për pastrimin e ulave të zeza, që është një projekt bashkëpunim me KFV-n Bankën Gjermane, me Qeverinë e Republikës Kosovës dhe me Komunën e Prizrenit, domethënë një kontratë tripaqe. Kurse këtë debat e pasuruan me pyetje të shumta dhe lavdërime ndaj punës së komunës edhe në disa kërkesa që kishin me të cilët janë paraqitur Muharrem Çunaj nga fshati në Shec, Liridon Shala lidhur me bletarët, Fadil Berisha nga fshati Landovic, Alur Shala nga Nemet Mrasori e Evni Krasniqi nga lagjet e qytetit. Ne kemi kërkesë kryesore për furnizimin e banorëve me ujë të pijshëm, mundësisht 24 orë, nga se lagjet për rreth kanë ujë nga ora 8 deri në ora 3 nga lerët me gjallë nuk kemi ujë fare. Dhe bashkëpunimi është i jashtëzakonisht i mirë me drejtorinë e shërbimeve publike, por edhe me gjithë personat adekuat, edhe me punëkryersin. Nuk kemi probleme, jemi të angazhuar maksimalisht që kjo të zgjidhet një afat sa më optimal që është mundshëm. Të zgjidhet në shpërtim një shtrurjes së disa rrugicave të vogla me kubza, të cilat kanë qenë para në buxhet, dhe unë shpresoj që gjatë 6 muajit të dytë të finalizohet ky investim. Të dikuj kemi 500 metra lusme në asaj të vodi sa kërkesa në zyrtare, si përfaqësues i lagjes. Dikun 500 metra s'kemi ma shumë, me qenë se është përmu në lagjen në kurir në infrastrukturë, dhe ujë pisha. Ujën e pishëm kemi redukime të majë në zyrtare. Pastaj drejtori Hasan Hasani ka dhënë sqarime plotësuese si dhe drejtorët e tjerë si Ilir Baldedaj e Hajrullah Hoxha për bujqësi.